Zodeliu. Si është? Për pjesën, do vetëm për pjesën e karakterit të veçantë që ka kjo lloj lufte aty. Grupe guerrile, domethënë grupe terroriste, të shpërndara nëpër popullsi, çka e bën le të themi shumë të rrezikshme situatën për civile dhe çfarë ka shkaktuar edhe këtë mbështetje të gjerë, edhe thirrje të gjerë, jo vetëm nga ajo që kemi parë nga media, njerëzit, po edhe nga shtetet ndryshme. Për gjithë këto vite, ndërkohë që vendet ndërkombëtare përëndimore merreshin me bisedime për paqe, kemi parë që shteti Izraelit, por edhe nga krahu tjetër grupi armatosur i Hamasit, kanë vazhduar armatosjen e tyre dhe kanë vazhduar trajnimet për këtë ditë. Fakt është një situatë shumë komplekse, ndërkohë që kemi dhe kemi kuptojmë nga kjo situatë fuqinë e medias dhe të rrjeteve sociale, e cila duhet patjetër në gjithë botën të jetë shumë e kujdesshme. Media, por rrjetet sociale patjetër janë edhe të pakontrollueshme, ndërkohë që të gjithë ne shikojmë ditën vazhdim që ka një lloj urrëtie kundra izraelitëve apo kundra shtetit Izraelit. Në situatën që po ndodh, ne kemi shtetin Izraelit i cili u sulmua nga një grup i armatosur, grup ekstremist, siç është Hamasi. Ndërkohë veprimet e shtetit Izraelit nuk janë veprimet e një shteti të rregullt demokratik që respekton të drejtat dhe liritë e njerëzit. Sepse nuk mund të rrethohet një zonë dhe të bllokohet, mos ketë as ujtëpishëm, as ushqime, apo shteti i Izraelit ka gjitha mundësitë, gjitha asetet operacionale, strategjike, logjistike që t'i kryejë operacionet kundra grupit terrorist, por në mënyrë që të minimizojë civilet, po, të mbrojnë dhe të kenë të drejtat e tyre. Ndërkohë që kemi shtetet perëndimore, të cilat janë vendosur në krah të Izraelit. Kemi vizitat e presidentit amerikan, të kryeministrit anglez dhe shumë liderëve tjerë botërorë, të cilët japin një mbështetje për të vazhduar Izraeli sulmin toksor në Gaza. Sot, ministri i mbrojtjes Izraelit ka raportuar dhe mënyrën apo nivele që ata do përdorin për të njësur sulmin në Gaza. Pra, unë mendoj që është një situatë jo e mirë që i shërben shteteve që janë kundra NATO-s, kundra vendeve perëndimore, i shërben kryesisht Rusisë, kryesisht Iranit, Kinës, të cilat nuk janë përfshira drejt për drejt këtu, ndërkohë që vëmendja e Shtetit Bashkuar të Amerikës, vëmendja e shteteve perëndimore nuk është më fokus se të lufta në Ukrainë, por hapet në një spektër më gjerë. Kjo situatë mund sjellë një destabilizim dhe sulme, frikë për sulme terroriste në Evropë. Ndërkohë, këto thirrjet në rrjetet sociale që unë mendoj që gjithë shtetet duhet i marrin seriozisht të gjithë agjencitë e inteligjencës, por bashkësitë fetare të gjitha vendeve duhet bashkëpunojnë njëra tjetrën, sepse nuk kemi një luftë mes izraelitëve dhe palestinezëve, por kemi një luftë mes shtetit izraelit dhe grupit, Hamasit, grupit terrorist. Dhe kjo duhet bëhet e qartë, ndërkohë që po ndodh krejt e kundërta. Dhe mund të kemi sulme terroriste apo antisemitizëm në Evropë kundra izraelitëve apo kundra palestinezëve nga popujt perëndimor që ndodhen. Unë uroj që të shkojë një zgjidhje. Siç kemi parë, le të themi, ato pak ngjarje që sigurisht janë shumë kur flasim për një epokë ku ne duhet flisnim për demokraci dhe për paqe, janë realisht shumë në pak ditë. Një fëmijë i vrarë në Chicago, e ndërkohë të tjerë të vrarë në Europë, në Francë dhe në Belgjikë. Propaganda dhe dizinformimi në këto situata është shumë e madhe. Dhe njerëzit janë të prirur të besojnë atë që nuk është vërtet. Për fatë kesh. Të mbushen me një urejtje që nuk e kuptojnë. Sepse pak njerëz e dinë se që pëndodhë atje. Jo gjithë e dinë. Ama gjithë bota vendoset për balë Palestines dhe Izraelit. Në dy kampe. Në fakt nuk është kjo situata. Kemi shtetin Izraelit për balë një grupi terrorist. Unë urej që shtetet perëndimore të ushtrojnë trysni dhe presion në shtetit Izraelit dhe besoj dhe shtetet arabe po e bëjnë këto, si që është Turqia, Jordania, Egjipti, me gjithë se janë shtete perëndimore, por kanë një trysni shumë të madhe nga popujt të tyre, sepse nuk bashkohen kurse si me veprimet e shtetit Izraelit. Pra veprimet e shtetit Izraelit kanë qenë goxha ekstreme. Jo si një shtet demokratik, jo si një shtet që respekton të drejtat dhe liritë e njerëzit. Po zëri sa. Jo, desha me zoti Veliu e shpjegoi shumë qartë dhe s'ka nevojë për ai, çu po Shqipëria si kërkua të ndërmjetësojë në këtë drejtim, bon, diçka për pushimin e konfliktit në Izrael. A si mendoni jo, do të ishte e mundshme se Shqipëria i ka kapacitet diplomatike? Jo? Shqipëria patjetër është antare e përkohshme e Këshillit të Sigurimit, ka luajtur një rol që gjithë ne kemi parë
që me prezencën e kryeministit Rama, kohën e kohët e fundit, pra dënoi delegacionin rus. I tha në mes këshillit të sigurimit që Rusia është agresori dhe Ukraina viktima. Unë shpresoj dhe besoj që ministria jashtme Qeveria shqiptare po punon edhe për këtë çështje. Në Këshillin e Sigurimit ka pasur disa takime 24 orë të fundit. Shqipëria të luajë rolin e saj, drejtues të Këshillit të Sigurimit, sepse ka presidencën, dhe unë mendoj që do ndodhi shumë shpejt kjo dhe mendoj që të ketë negociata, bisedime, të ketë një trysni kundrejt qytetit Izraelit që shkojnë. I diskutojmë